Po ta bëjmë edhe një. Qofse fiton dhe kësaj radhe, t'japim unë timin. Filmi Majoria Gon me metrazh të gjatë është përzgjedhur për të na përfaqësuar për tek kufinëve në garën zyrtare në seksionin e regjisorëve të rinj në festivalin ndërkombëtar të Chicagos në SBA. Filmi Agon tashmë i përfunduar është me skenar dhe regji të Robert Budinës dhe producent Sabina Kodra. Regjisori Budina thotë se subjekti i këtij filmi niset nga problemet familjare dhe ato të emigracionit, ku të gjithë personazhet paraqiten pozitiv, por janë rrethanat negative që i çojnë drejt kriminalitetit. Këtë vorbull të vështirë mbijetese ka njerëz të cilët e humbin shpresën dhe kalojnë krahun tjetër. Unë do isha bërë dhe i keq për të bërë diçka në këtë jetë që s'mund ta bëj dot. Dhe këta njerëz faktikisht nuk mund të kthehen në të këqij. Kështu e nisa unë idenë time fillestare. Filmi është ngjitur kastit të aktorëve të rinj, Eglantina Cenomeri, Marvin Tafaj dhe Guljem Kotori, të cilët kanë sjellë për herë të parë skena të nxehta dhe do të përfaqësojnë Shqipërinë në garën e Chicagos. Festivali ndërkombëtar i Chicagos do të zhvillohet në datat 11 deri 25 tetor, ndërsa premiera botërore e filmit Agon do të bëhet në datat 18, 19, 22 tetor në Chicago përgjatë zhvillimit të festivalit.